Ngadje në sheshin e lidhjes pranë shtatorës e eroit Ismet Jashari Komanova është hapur lokali special Sos Peso, ku mund të pijet kafe mirë e të kitë freskim të rehatshëm me pamje të bukur e shërbim shëmbullor. Pronari i këtij lokali Alper Yildirim i kënaqur me faktin se pas këtij renovimi që ka krijuar mundësi që qytetarët të freskohen e të kenë mundësi relaksimi në këtë ambient të bukur dhe të ofroj shërbim të qytetarëve, pohon ai. Në këtë hapje ishin pjesëmarrës shumët, ku falas u shërbyen me shërbimet të shumëta. Derisa prita që ky lokal të ketë edhe një varg risit e tjera që do të jenë në shërbim të qytetarve. Prizrenit është shtuar një lokal mjaft ekskluziv e besohet se shërbimi dhe ofertat e këti lokali do të jenë edhe një rasti mirë që në Prizren të relaksohesh një çdo kohë në lokalin Sos Peso në qendër të Prizrenit historikë.